Zbuloni Delimano Multicooker, pajisjen e vetme dhe më të mirë elektrike për gatimin e çdo lloj ushqimi, e cila merret me vete kudo. E kam parë Multicooker në televizor dhe më ka pëlqyer shumë. Një ditë të bukur ma bie vajza në shtëpi. E marë dhe me kuriozitetin për të parë se çfarë do kishte dhe si se do funksiononte, hapa internetin dhe aty mësova disa gjëra që për mua jam u dashurova që me në momentin e parë. Tenxherja nuk nxjerr avuj, nuk nxjerr era, të çfarë do lloj gatimi që të bëhet brenda, ajo nuk ka. Koha është shumë në favor të një gruaje. Më vjen një ditë në studio një mësuese. Dhe thotë kam shumë problem. Un jam tuni par, burri është tuni dytë. Nuk e di se si do bëjmë atë, nuk i vjen dorësh për të gatuar. Dhe i thash, ty të duhet vetëm një multicooker, sepse është vërtet e shkëlqyer. Ti tha, po, ti gradoje në orën 12 të drekës dhe për një orë ajo është gati dhe burri jot mund të hajë shumë mirë dhe kur të vish ti nga puna ta gjesh edhe të ngrohtë. Dhe kështu që ajo e mori dhe është vërtet shumë e kënaqur. Po, Delimano Multicooker gatuan vetë. Përgatisni përbërësit, vendosini ato në multicooker, mbyllni kapakun dhe ndizni në një nga 6 pozicionet me programin që ju duhet. Dhe përsa ju takon juve, mund të dilni nga kuzhina. Shkoni në kilema me familjen tuaj. S'ka më arsye për të qëndruar në shtëpi. Keni programe për oriz, sup, turli dhe gjellrat e ndryshme. Gatuani gjell me avull dhe presion. Përveç kësaj, keni dhe opsionin e ngrohjes. Por jo vetëm kaq, ju mund ta vini dhe në programimin e mëvonshëm deri në 24 orë. Gatuani shpejt, lehtë dhe pamundim me Delimano Multicooker. Ju merrni pajisjen me kapak, si dhe tasin për gatim 5 litrosh, pjatën për gatim me avull, një gotë për mas dhe një lugë. Unë këto tenxhere kam rekomanduar miqve të mi. Si brenda vendit dhe jashtë dhe në Kosovë. I kam treguar se çfarë çudie bëhet këtu. Dhe me sa pak kohë dhe sa e shishme. Janë disa gjëra bashk. Është koha. Është që është shumë e shishme, është aroma që ne e diskutuam dhe më përpara. Dhe të them që gratë me këtë janë do ngelen jashtë masë të kënaqura. Tash ja kam rekomanduar shumë miqve të mi e kanë bler. Dhe janë shumë të kënaqur, marr shumë urime. Porositni Delimano Multicooker tani. Pajisja e vetme elektrike portative që gatuan çdo lloj ushqimi. Gatuani me 3 hapa të thjeshtë, 3 herë më shpejt dhe 3 herë më lirë. Zbuloni Delimano Multicooker për vetëm 14.990 lekë. Të gjithë antarët e privilegjuar të kartës Club 5 kursejnë me njëherë 10% të çmimit normal. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.